за това към брем ту сема кише ветъмня рей куршкове ти е дашул му малетешне за това към брем ту сема кише ветъмня рей куршкове ти е дашул му малетешне рей куршкове ти е дашул му малетешне. Arsienče, unje to i pol nazad tua, veda šurin to. Ti nuke kupto ne dašu, Arsienče, unje to i pol nazad tua, veda šurin to. Unje to i pol nazad tua, veda šurin to. Te dua, te tărcănu, cam cât bol, daș ti școve, drugăm pietăr, zdua pietoi do. Dicum foie, se te dua, te tărcănu, cam cât bol, daș ti școve, drugăm pietăr, zdua pietoi do. Daș ti școve, drugăm pietăr, zdua pietoi do. Sicur chișa împărcea bine, doți noia una ciò, pai to ieti, zemlă dime, se pomite dio. Sicur chișa împărcea bine, doți noia una ciò, pai to ieti, zemlă dime, se pomite dio. Pai to ieti, zemlă dime, se pomite dio. Dashur miqë, rikthyem kështu edhe në pjesën e dytë të emisionit, për të vazhduar edhe me te, kuptohet edhe me të ftuarin që kam për pjesën e dytë. Kësaj radhe do flasim për muzikën me një këngëtar të cilin ka kohë që nuk e kemi parë shumë në ekranet televizive, nuk e di pse na ka munguar, do sqarohet vet ai, por ka shumë pak muaj ose 2 muaj mund të themi që ka sjellur disa covera, njërin nga ato e pat fillimisht, e dini edhe për kë bëhet fjalë në studio me mua, shpresim Zilvari. Përshëndetje nderuar dhe mirë se na erdhët. Përshëndetje, mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe nga ana juaj që pranuat që të jeni pjesë mediave tani, sepse keni munguar për një kohë gjatë. Cila ka qenë qëllimi që keni munguar? Edhe unë asaj nuk kam refuzuar ftesat e mediave. Gjithmonë i kam mirëprit ato, edhe i kam respektuar deri në maksimum. Arsyet për mungesën mediale, jo profesionale, sepse muzikën se kam lënë asnjë moment, domethënë kam vazhduar. Mungesa në media ka qenë për Dështë të dhe mungesa e projekteve? Jo, për shumë arsye. Ka qenë, si pike parë, disa vite kishat revolucionin familjar, ndryshimin, ti përkushtosh më shumë familjes, pastaj duke mendu që mediat, ma që dhe një për fatë keq, janë këtë gjengje që janë.
thon ne shqiptarët e Maqedonisë nga një bazë kulturës shqiptare në përgjithësi nga vitet 90 deri 2005 u shndruam në një zorqore të kulturës shqiptare për fat keq duhet ta pranojmë realitetin. Në dokumentu që s'ja vlen, s'ja vlen, s'ja vlen, dhe një moment që thash, hajta provojmë edhe një. Të shofim a javlen. Shofim si janë punët. Më thonë, kure thash se kemi qenë baza e kulturës, që mban mend edhe ti edhe më shumë mirë nga vitet 90 deri 2005 në këtu mbashin festivale, cilin e kishtë në zili edhe Tirana dhe Prishtina. Gjë që na mungoi njerëz zakonisht shumë tani. Sot për fat keq jemi në këtë gjendje që jemi, edhe sa më autokritik që jemi, aq më të mirë mund bëjmë. Sakt. Përmenda që keni sjell disa covera, njëri nga ato e pampra, u b kjo pjesa karantinës sikur u rikthye ndoshta në mod, do kisha thënë duke sjellur shumica këngëtarëve covera duke i ripërtrir këngët. E bërët edhe ju ma qëllim, apo thjesht jo, i keni coverin, këto këngë të pëlqyra? Coverin e pare kam bërë në vitin 2016, u dhe se shullani që atë kënga, nuk janë këto coverat e pare, kam bërë në 2016, ishte ide që të përpunoja një këngë të pologut, këngë vjetër pologut, edhe pashtaj u bërë si brand, u bërë si hit. E, tash përpunimin këtë dy këngë kam para 2 vjetësht realizume, audio, kurse video në lash më bazdore, si le i une zakonisht punët. Një moment erdhi ideja që të bëjmë një këngë bashkë me babin. Edhe doja që ta përpunoja një këngë të babit me tekst dhe melodi që ta kemi kujtim. Jo për diçka tjetër, por ta kemi kujtim sepse jetës nuk i dihet, kështu që sa e kam babin akoma pak më të ri, pak më të pashëm, dhe shajt ta bëjmë një këngë. Edhe me shaka realisht ishte ideja ime që të bëjmë një këngë bashkë me babin, bashkëpunim. Edhe në përmjet asaj i realizohet dhe këtë dy tjera. Po, pra keni stil këngën, a do të kthehet në bashkëpunim me babain tuaj, zoti Sinan Zilbari. Çfarë ndjenjë është gjeni, ndoshta vjen muzikore të përbashkët, dhe cili është ai emocioni, ndoshta që keni shfaq në këtë cover? Unë shumë pamje si kam gjarë shumë babi, po të vokali mund të them se jemi aty. Realisht, ndjenjë më të bukur nuk ka. Kur je më i ri, ndoshta nuk e kupton, ndoshta edhe mendon që të pengon prindi, mirë po një moshë caktume e kupton sepse prindi është pasuria më e madhe që ke pas fëmijëve. Edhe ndjenjë pa përshkrume. I lumi unë që e kam, edhe jemi të njëjtit profesion. Po. Cilët kanë qenë bashkëpunëtorët tuaj rreth këtij projekti në fakt të tre këngëve? Bashkëpunëtorët janë dy gjemë mrekullueshëm nga Gostivari, janë gjemë tri muzicien që janë Humeini dhe Mubaraku, janë bliznat, Bineqa. Po, ato kam bërë aranjmanin e këngës, në violin është i madhi shoku im, mentor Sulemani nga Shkupi, cilën e përshëndes, Astrid Stafaj. Kurse incizimi këngës edhe miksi është Studio Elize me Tin Gostivar, cilët i përshëndes, i falenderoj nga zemra, për bashkëpunimin që kam pas, sidomos mentori. Në njëre këngë, vetë se e dëgjuam, do kisha dashur tani që të luse regjin që të dëgjojmë edhe këngë në bashkëpunim pra me teatrin, zotin Sinan Zilbeari, për të dëgjuar, ndoshta më atë vokalin e përbashkët, shohim se si ka dalë. Ajde, ndjekim dhe rikthehemi në studio. Shëllosh, a do të vesh në
son lo que ti amo cuiton a fumar y shpetkalon në mërkimjet në kalon unë në ty endë shpresoj nuk e dija më kujton a fumar y shpetkalon a do kvesh në një zemën timet më shërosh a do kvesh në një A do të kthesh në një herë Zemrës timet më shërosh A do të kthesh në një herë Që të të fustë të të levatosh Sa realizimi bukur, sincerisht ta them, shumë këngë mirë, ka dalë ashtu si që kishit planifikuar? Ju faleminderit. Pjesa audio ka dalë më mirë se sa e kam planifikuar unë. Kurse për pjesën me videos nuk ka shumë rëndësi. Unë jam nga ato që dalë si i plastifikuar në televizor apo diçka tjetër. Me rëndësi ishte pjesa audio dalë mirë, edhe mua më pëlqen më pritshmëritë. Më thëmë, ka dalë më mirë se sa ajo që e prisjo. Dhe cilat kanë qenë ndoshta komente që keni marrë nga të afërmit fillimisht dhe edhe nga fansat tuaj? Them 100% kanë qenë pozitive. Nga ato që më kanë thirë. Tash e kam bën nga ajo se... është dash ta bëjnë apo e kanë dje ta bëjnë, mendoj që shumica e kanë dje ta bëjnë. Se sot s'ka askush borç të thotë se e ke bë bukur ose se ke bë. Ka ndryshu koha, njerëzit kur s'u pëlqen din të thonë edhe se nuk e ke bëmi. Pa. Kjo këngë është këngë e realizuar më herët pra nga Iati dhe që e keni rikthyer tani në një cover, që gjë që keni bërë shumë mirë. Mua po më pëlqejnë realisht covera që po i bëni ju këngëtarët, normalisht nga këngëtar që duhet dëgjuar çdo herë. Si e shihni në fakt shpresim ju personalisht, me çfarë këngë vështrimi e shihni muzikën e sotme? Shqipe. Unë e shpesher në biseda private, u them shokve, mos ishin gjenerata para prake e këngëtarve, çfarë do këndonim nesot? Nesot s'kemi ide për të bëtë diçka të mirë. Realisht, kur thash parës që s'ja vlen, nuk desha të dalë të kjo temë, për të ashtë imbazim nga të mëve do dalë. E kam thonë shpesher, edhe do e thonë prapë, sot jemi në gjengje krize, ku anti-vlera bisundon mbi vlera. Dhe thonë, këngët e sot, unë zakonisht nuk mbaj CD apo USB në veturë, edhe mbaj radion. Shpesherën vjen të ndalë, edhe mos ke zahit, se tekste banale, melodi katastrofë. Përsëri tekste banale. Edhe unë me vetë e thëmë, qëfar trashëgimi e do lejnë fëmive vetë? A nuk e me ndonë një artist se nesër vajza apo djali ati, do ketë mbare nga jo që ka thonë prindi, Para 10 vitesh, apo 15 vitesh. Muzika sot është në krizë madhe. Themë, po të mos ishin këngët e gjeneratës para prake, qëfar do këndonim ne? Ne këto coverat nuk i bëjmë nga qefi, i bëjmë nga zorti, se s'kemi tjera. Edhe realisht, po së përmendet ashtë i fjalë banale në tekst, nuk ja vlenë. Të ne e thonë, nuk të hamë pazari, në shtimar ashtu e thonë. E unat nuk du, e unat nuk e du. Nuk du që lejt rashikimit ke qef vajzave mija. I kam dy vajza edhe pas disa viteve nuk du që ato të kenë mbare nga prindive që ka bëhe. Fakt. Shpresim, sigurisht që e dim që vazhdimisht jeni aktiv në për ahengje familjare, mbrëmjet e ndryshme muzikore. Më intereson, keni grupin tuaj muzikor që bashkëpunoni dhe vazhdimisht jeni të njëjtët, funksionon me të njëjtët ose shkon solo? Ka 7 vite që kam grupin tim personal, me disa ndryshime të vogla nga disa muzicientë që kanë dalë për x arsye të vetat. Njëri ka shkuar në Gjermani, tjetri do të shkojë në Amerikë. Do të thonë, kemi funksionuar shumë mirë deri tash. Emri i grupit është Art Band. Ka 7 vite që jemi bashk, edhe është zoti që ta përfundojmë karrierën bashk. Shkojmë, kemi kohët e fundit kemi mbrëmje. Ka
se ahengjët i kemi pas gjithmonë, mirë po ka mungu pjesa e mbrëmjeve. Kemi marrë një iniciativ në stivar që t'i ushqim të rritë me muzikë të mirë dhe muzikë me vlera. Fundi fundit nuk ja vlen bara që ranë që të përfitosh nga ana komerciale, nga ana financiare, e bëj që të rriten edhe zhvillon me muzikë të mirë. Dhe të vjetra, kuptohet. Gjë që na mungon realisht. Në fakt, të brëmje na mungon. Shpresim sigurisht që ju këngëtarët, kur bëni prenotimet për ahengjët familjare, sigurisht që bën shumë muaj më herët ose edhe vite më herët, ndo njerë. Si ka qenë sezona para prake, 2021 dhe qëfar presim në 2022-shin? 2021 ka qenë sezon jo normale, nga jo që ndodhe 2020. Dikush me nëse ka pas më shumë pun, jo nuk ka pas më shumë pun, ka qenë gati e njëta ose më pak, sepse ishte ajo dilema, bëhen, as bëhen, deri momentin e fundit. Prenotimet në moment fundit, kuptohet? Jo, prenotimet u bën një vit para, mirë po, nuk e di sa e mban men, deri fillim të korrikut nuk dijeshte, a do lejon, apo s'do lejon. Njerëzit nga paniku janë ullun, disa. Kjo sezon pritet të jetë më e mirë, nëse nuk ndodh diçka tjetër që kushtu ndodh. Po unë jam nga ato tipa që s'mërzitem. Se mërzitem edhe në pandemi realisht edhe nuk mërzitem. Nuk mërzitem. Nuk kemi forcë që ta ndryshojmë ne. Ne jemi shumë të vogël për ato politika madhore që ndodhin në botë. Kështu që po, definitivisht. Shpresim në cilat krahina zakonisht jeni pjesë e këtyra ahengjëve? Gostivarin 90%, do të thon gostivar. Në Kërçov, Tetov, një periudhë një kohë më para kam qenë edhe në Shkup, mirë po kohët e fundit jo. Më thonë, bëhet fjalë, kemi pas të shqidarsma sporadike edhe në Kosovë edhe në Shqipëri, mirë po pjesën më të madhe kam gostivar. Kryesore, bravo. Lokalist. Lokalist. Jo, ne gostivalit si lokalist. Nëse nuk je për shqetin tënd, atëherë. Nëse marrim lokalizmin të masim, me njësi masin nga 1 deri 10, gostivarja 0.5 nuk është. Realisht jemi shumë mendja hapur edhe i presim mysafirët shumë mirë. E di, kam shumë miq në gostivar dhe jam e bindur që është kështu, siç po e thoni. Shpresim, keni menduar që të sjellni ndonjë bashkëpunim në vazhdimsi me ndonjë këngëtar ose këngëtare tjetër? Po, jemi duke realizuar një bashkëpunim me një kolegun tim nga gostivari, mikun tim, ngusht, premtim Nuhiu, cilin do sjellim shumë shpejt. Për çfarë këngë bëhet fjalë? Bëhet fjalë për një këngë gjetër patriotike, Çauni Djem, Shaloni Atin, është e Shqipërisë mesme. Pastaj bashkëpunim tjetër për momentin nuk e kemi në plan, mirë po besoj që mbas sezonit verës shohim si do i kemi punët, do bëjmë plane të tjera. Po. Para se ta përmbyllim këtë bisedë dhe kemi tani një traditë të emisionit që mysafirëve të dalin pak nga binarët e profesionit, do kisha thënë, kemi disa pyetje këtu, ku ju duhet ti përzgjidhni disa nga këto, tri në fakt, dhe ti përgjigjeni. Hajde, shohim. A fiton ndonjë lek nga këto? Jo, fiton. Hajde, tri do ti përzgjedhësh edhe të shohim se cila do të bien. Sa i përdor në rrjetet sociale? Po ka njëri që si përdor sot? Po ka dikush më pak dhe dikush më shumë, kështu që? Nuk e di, ka një si mace për përdorimin, mirë po sa i shof kret me telefonin dorë. Ka edhe nga ato që nuk i preferojnë shumë. I përdor rrjetet sociale TikTokun jo. Jashtë TikTokut. Cilin më shumë, Facebookun, Instagramin? Unë jam nga ato konservativat, më shumë Facebookun edhe Instagramin. Okej. Tjetra? Dy i ka. Fix tri u bën. Tre gjërat negative që i posedon. Para prakisht edhe mysafirës kaluar i ra kjo pyetje. Frizura e bë. Të shi të bëjmë autokritik? Duhesh përgjigjesh. Nuk ka njeri që ka vetëm gjëra pozitive. Jo, fillimisht si gjëra negative të vetveqja, kam mëngjesin pa pi kafe. Si jam të rezi, dhe lisa e pi kafën e para, dhe kam... Pas të e lej punët në bashdore, si do mos kana e profesionit, jo punët tjera, edhe ndo njëherë jam tip eksploziv. To tri gjera nuk do doja ti kemë.
Për gjërat tjera, nëse merret negative, se jam shumë i drejtë dhe në moment eksplodoj, atë nuk e quaj negative, e quaj si vlerë shumë të madhe. Një person. Të dyja, tjetrën, fobia më e madhe. Asnjë njerëz s'kam pas fobi. Një periudhë më paraqit fobia, jo, fobia nga lartësia. Edhe atë te kalova, do të thonë kisha fobi nga lartësia, edhe atë para mendon nuk mundesha të dal në balkon të katit të parë. Mirë po e te kalova dhe sot se kam atë problem. Për shembull, un kam fobi shumë jashtëzakonisht shumë nga gjarpri. Jo, ne kemi një vend fshatin Vrutoka që ka shumë, edhe sikur jemi mësu, jo, ka tash edhe, ka ilaç edhe për atë. I kemi marrë një 5 maca aty edhe nuk vjen gjarpni, hiç mos ki gaj. Shpresoj mund të falenderoj shumë, sinqerisht që u bëre pjesë e misionit të ditës, ishte kënaqësi që të flasim rreth projekteve tua të reja. Normalisht edhe për jetën tënde pa karrierën, gjë që nuk e kemi pasur më herët, nuk kemi pas në fakt të ftuar. Të uroj shumë suksese dhe të pres në projekte të tjera. Jo t'i lësh pas dore. Jo, realisht kam vendosur që të mos i lej pas dore. I kam, nështë tash janë vitet më të mirat karrierës, ku edhe pjesa familjarë është me e qesë, sepse kanë fillu të rritën vajzat, edhe angazhimet i kemi ndajt me gruan. Bashkëshortën. Kështu që jam më i lirë dhe kam më shumë mundësi ju. Ju falenderit për të ftesën, ishte kënaqësi e madhe që isha në emisionin tu. Ju falenderit për mikpritjen, keni bërë një djemë si ke shpia, njëse. Shumë falenderit. Falenderit, sukses. Ajo është dhe jo, falenderim edhe teleshikuesit për komë të ndajtë të në fikin. Edhe ju dëshiroj suksesit gjithë mirë dhe shëndet gjithë. Unë këtë bisedë të gatshme dhe përmbyllë tani edhe me coverin e fundit, këngën e tretë pra, Fustani me pika, një këngë preferuar e imja. Edhe imja gjithashtu. Më vjen mirë. Duke i thënë shikuesve që besoj që kanë ngelur të kënaqur nga këtë bisedë, ne do e përmbyllim pra këtë bisedë me këtë këngë për të rikthyer prapë në studio dhe për të vazhduar edhe me diçka tjetër të bukur. Qëndroni me ne sepse kemi ende surpriza. Fustani me pika, sa jetë paska, qoje paka pelën e nepi, sa të shose plasa. Qoje paka pelën e nepi, sa të shose plasa.
ta Por qikoje në syje Ama se që modit ke zemra Por qikoje